Te ești zece, apă toni. O calmă. Samet! Për bimë ku shte bëhet njërës. Ja, u të bëhet. Shkote kamera. Albios, shko te kamera e personit që në qoha për ty. Fejka. Samet son. Pa të dunë. Me shku të dunë. Po që të përbashkë. Edhe këtëve Mustafeve kam bërshkohë të qaj personit që ti orë. Po? Qatë përbashkë. Te kam njëra personi që në kanë qëvarë për ti. Dë veta, po s'pët i hajtë njëmi, ku me taj, sa jorë të tjetëri? Shkeu, shkeu! Shkeu! Ku me taj, Javiri? Pa me i tja? Krishnikin për lëtë. Në të krishnikin. Që të dhe magrimin. Lëv? Kërshnik shkët kamera në gjegit. Kuke? Te kamini. Kri? Po. Shkët kamera e personit që më nënë që uar më të apërshlojë. Karnë apërshlojë, bas njoni mërë.
Hajde them sa mirë. Futja në jogurt. Që ne mbrëderen të fajtë mëso me. Me shkuan? Jo, veç hajt. Te kamera kriste. Tamam për një mes që më ta prish. Se mos besoj për asnjërin, po hajt. Po çata dhe se kam një herë, po kemi të them kon. Çati që menoni ti. Jo, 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 valla, ne unë jam bamba. Ju kam hedhë ndaj sa garam kam atë kon. Atëherë, shkote kamera e personit që më nënë që u ardhë me inë për shkurtës. Edhe njerë? Shkote kamera e mesafirit që më nënë që u ardhë me inë për shkurtës, i përësitët për shkurtës. Vëllaj. Kush me? Kërkush në vëllaj. Hajde sa më jetë. Në kryta nejna. Tuk që shumë për leta i mirë. A le? A do më qashtë të nëjsh. Qërë më profilë? Shumë bukë të dhe. Ko? Shkote personi që janë një Andresh Lojë, një Fitu Lojë. Jo mu! Arbe është t'ja po... Jo mu, jo mu, mos ka të... Hoj me din! Pre një bashkë të mi ka me. Hajt, bashkë. Hajt, hajt që me. Jo, hajt e mos të nga zanë, hane. Tartit i pëse nuk shkojnë. Kushtrem? Mirë. Shkote kamera e personit që e orë një fitullojë. Dijetë. Rëni bashkë. Gone. Shkote personi që me ndërë që orë mësafirë falcë të mësafirë. Mësafirë falcë. Ah, te di vëlla, që tash. Është ta gjejës, se di ko është. E ditë në si. Mësa të qalë? Po, sa më. Shto është është? Në të në ndërë? Në e fitën ljojnë, se së njerë së s'ke. Që? Për këta me ndërë. Që fjore? Një do, se më se. Igle, igle. Igle, igle. Igle. Shkote personi. Pa e ditë? Pa e ditë? Që e më atë i të ljojnë. Grash, që bune gjoshk. Ja, me ti. Krija dhe... Një flohen. Stopa. Të mejsh. Të mejh i kime në ua që përshko. Ingli. Të personi që më ndonë. Që e orë një fitullore. Që e kërë i e fitullore. Jo, orë të e këmë. E taj kërë i e orë. Shë në gëtë. Balë, fa të dërë. Që po rëmë? Që po gjinë? Kërë i. Po. Për finalistave, shkote, ai që në tënë që a këndështore jetë maj madhe, ja ka për dorën edhe ka një madhe. Këndështore i maj madhe që unë me ndojë. E dita. Këti një brëmë së në të të ndojë. Serios? Po, se ty të du shumë njërë si të një. Aha, okej. Po, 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 Bashkë të në gjithë në bolla. Ate Zeneca! Ate gjithë bolla. Ate gjithë bolla. Ate Zeneca. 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 Ate Zeneca.
Ah, dhe me ka mollet. Apo, Andreas, Andreas, sa ma duhe, Andreas?